Përshëndetje dhe mirë se erdhët në kanalin tim. Sot për ju kam sjell një recetë për përgatitjen e ushqive për në dimër. Kjo është një nga mënyrat që familja ime prej vitesh përgatit ushqit për sezonin e dimrit. Pikërisht atëherë kur edhe ushqit shijojnë më së miri. Për këto ushqi është e nevojshme që të keni disa lloje të ndryshme perimesh, nga të cilat un kam përdorur 6 kastraveca, 6 speca, 7 karota dhe pothuajse një lakër të plotë. Ju mund të shtoni gjithashtu edhe domate jeshile, lule lakër, speca të kuq, repa, pra perime të ndryshme që ju preferoni. Në fillim do të pastrojmë perimet, më pas të gjitha perimet do t'i presim imët duke nisur me kastravecin dhe më pas të gjitha perimet me radhë. Do mundohemi që perimet i presim sa më hollë dhe lakrën sa më imë. Si i kemi prerë të gjitha perimet, i hedhim në një kovë apo enë plastike dhe aty do të shtojmë 5 lugë gjelle me kripë, 2 lugë gjelle me sheqer, një gotë gjysmë me ufull molle apo rushi. Unë përdor gotat e vogla të çajit. Nëse nuk keni si të gota, duhet afërsisht 150 ml ufull dhe 100 ml vaj ose një gotë çaj plot. Pasi i trazoj mirë me perimet, do t'i mbuloj me kapak dhe do t'i lëm për një ditë që të pushojnë. Pasi në këtë mënyrë, perimet do të lëshojnë lëngjit e tyre dhe më pas do i kemi gati për të mbushur vazot. Kur kanë kaluar 24 orë, do fillojmë që të mbushim vazot me perimet e prera, të cilat i kanë lëshuar lëngun e tyre dhe janë gati. Pasi vazon e kemi mbushur deri në gjysmë me perime, në vazo do hedhim edhe disa kokra piper të zi, një thelp i hudhër dhe më pas e mbushim sërish me perime. Në fund kur vazoja është mbushur deri te kryka, do shtojmë sërish piper të zi kokër dhe një thelp i hudhër. Të njëjtën procedurë do e përdorim për të gjitha vazot. Që perimet kanë mbaruar, lëngun që kanë ngelur në fund të enës, do e ndajmë në mënyrë të barabartë tek të gjitha vazot. Unë nuk vendos asgjë më tepër brenda vazos, por ju nëse dëshironi mund të shtoni erëzat që ju preferoni. Më pas vazot i mbylli mirë me kapak dhe do i fusim në tenxhere dhe do i mbulojmë me ujë të ftohtë. Nuk do e mbushim plot, por derisa uji të shkoj vazove mbi gjysmën e tyre dhe më pas i mbuloj me një kapak, por duke lëm pak hapsir mes kapakut dhe tenxheres. Soba duhet që të jetë në temperaturë mesatare. Pasi ka kaluar gjysmore, do e fikim sobën, i lëm që të ftohen për 10 minuta dhe më pas do i heqim vazot nga uji dhe do i mbuloj me një pecet. Keni vazot përmbys pasi hiqni nga uji dhe nuk ka nevojë fare që t'i mbuloni. Pasi vazot janë ftohur plotësisht, i vendosni në dollap të freskët dhe të errët, ku ato mund të ruhen nga 6 muaj deri në 1 vit.
ishte edhe receta për sot të dashur miq. Shpresoj shumë që t'ju jetë pëlqyer. Nëse dëshironi që të më motivoni më shumë për recetat e reja, ju lutem mos harroni të bëni like dhe subscribe kanalin tim. Bashkë do të dëgjohemi sërish. Deri atëherë, Zoti ju beqatoft të gjithëve.